Kriza e partisë e Lulzim Bashës në besim, sidomos ishte 25 prilli. Pas 25 prillit pati një rënje të besimit sepse ju dha shumë herë besimi. La mandatet, la zgjedhjet lokale, nuk mori pjesë reformë territoriale, te vetingu zgjodhi ata të që kishte përzgjedhë pse etj etj. Pra ka shumë elemente të cilët e çuan mbrapa Partinë Demokratike dhe kur edhe 25 prill pas një fryme dhe një bashkimi të madh opozitës u duk do sillte fitore. Nuk u arrit, përgjegjësia kryesore mbeti tek Basha. Dhe sidomos kur nuk u troq, por tha do të kandidoj prap, besimi shkoi në kuota minimale. I gjithë ky mosbesim i krijuar dhe marrja një vendimi në mënyrë po themi në momentin e fundit për Zotin Berisha në datë 9 shtator dhe shoqërimi pas kësaj me një tërheqje pothuajse 3 mujore duke u mbyllur vetëm zyrë dhe duke dhënë duke mos komunikuar, teke, duke mos komunikuar, duke mos sinqeruar, po themi demokratët, bëri që të jemi këtu ku jemi tani. Po themi se kështu nisi të krijojë avantazh. Sepse sido që të jetë sjellja më kompleks, sikur kishte bërë një faj, jep të drejtë, po themi palës tjetër që thotë që me cila u viktimizua por nga tjetër edhe dhe u rrit dhe mori dhe gjithë paknajsitë që ishin ndaj Lulzim Bashës. U treguan 6 mars, pra vota ishte dhe vot kundër me idenë të mbyllim punën me këtë njerëz se pastaj i shohim e bëjmë.